Autori dyshuar për vrasjen e 7 personave brenda pak ditësh mund të dorëzohet këtë mbrëmje pasi policia ka rrethuar banesën e tij. Sipas shefit të seksionit kundër terrorizmit në Francë, François Molin, Mohamed Merah e ka shtyrë për më vonë dorëzimin, teksa deklaroi gjithashtu se 23 vjeçari kishte planifikuar një tjetër sulm për ditën e sotme, ku në shënjestër ishin forcat ushtarake dhe policore. Që prej orëve të para të mëngjesit të sotëm, policia ka rrethuar shtëpinë të dyshuarit Mohamed Merah, një shtetas francez me origjinë algjeriane. Autoritetet franceze po vijojnë që prej orës 3 të mëngjesit, negociatat me të riun i cili pretendon se është pjesë e organizatës terroriste Al-Qaeda. Në një moment gjatë drekës qarkulluan informacione se Merah ishte arrestuar, por gjithçka u mohua nga forcat e rendit, sipas të cilave operacioni vazhdon. Superaksioni i sotëm i policisë franceze, ku marrin pjesë 300 efektiv, nisi me një tentativë të dështuar për të hyrë në shtëpinë e vrasësit, një apartament në katin e parë të një pallati 5 katësh, por pasi kuptoi planin, 23 vjeçari u përgjigj agjentëve me disa dështona armësh nga të cilat bëndën të plagosur le dy policë, njëri në këmbë dhe tjetri në krah. Në të njëjtën kohë, në një aksion paralel në disa bloqe pallatesh më tutje, u ndalua i vëllai i vrasësit, i cili ndodhet në polici, duke dhënë shpjegime rreth Mohamed Merah. Krahasti janë marrë në pyetje dhe të afër me miqtë e autorit. E ndërsa negociatat vijonin, policia evakuoi banorët e pallatit 5 katësh, ndërsa më herët në vendngjarje u soll edhe ëma e 23 vjeçarit, e cila i bëri thirrje për t'u dorëzuar. Ndërsa presidenti Sarkozy kërkon kapjen gjallë të autorit, mësohet se agentët arritën ta zbulonin vrasësin përmes një emaili të vllait të tij ku përmendej motori tip skuter i vjedhur si dhe një nga viktimat. Ndërkohë, paralelisht me aksionet të Toulouse të Francës, në Jeruzalem u mbajt ceremonia mortore e mësuesit 30 vjeçar Jonathan Sandler, dy fëmijëve të tij 3 dhe 6 vjeç, si dhe nxënës tjetër 7 vjeçare, fëmijë e një tjetër mësueseje pranë shkollës hebraike në Francë. Homazhe u mbajtë sot edhe në Mont-Ban, në ndërrim të tre ushtarakëve të vrarë disa ditë më parë. Mohamed Merah, 23 vjeçar, i cili akuzohet për vrasjen e 4 personave në shkollën hebraike Ozar Hato në Toulouse dhe vrasjen e tre ushtarakëve në Mont-Ban, është një person me precedent penal, por asnjëri prej tyre me sfond terrorist. Në komunikimin e bërë në distancë me oficerët e policisë jashtë apartamentit të tij, Mohamed pretendoi se i ka kryer krimet për t'u akmarrë ndaj asaj që po ndodh me fëmijët palestinezë. Ai e cilëson veten si një luftëtar të islamit dhe një antar i rrjetit terrorist kalorësit krenar, një grup ekstremist islamik që ka lidhje edhe me Al-Qaedën. Në Francë ai është ndaluar 18 herë, pjesa më e madhe e rasteve për vjedhje të vogla.